Mirë, më ndërko që tashmoj që është të vajse e se, mbyllur, edhe pse jo zyrtarisht, për të që zyrtarisht në vjetor në fakt të mbyllet uh, presidenti i arshëm i shtetëve të bashkuara dhe me 20 janar të bëj betimin, Donald Trump kanë filluar të diskutohen se kush dhëtë jenë antarët e kabinetit të, të ti, kush dhëtë jetë sekretari i shtetit, a i për të cilin ne uh, shohim më me interes, por naturisht në kontekstin global të zhvillimeve të fundit, sekretarin mbrojtjes është po ashtu uh, shumë i rëndësishëm, por edhe antarët e tjerë të kabinetit. Uh, Euronews ka bërë një analiz dhe thekson se nga maskët e Pompeo kush mund të jetë në një administrat të mundshme të Donald Trump. Shumit të alatve të Trump kanë thënë se janë të përkushtuar për të andimuar atë të fitoj garen për shtëpine bardhë. Emrat e konfirmuar për poste specifike të administratës të tëri nuk janë shpalur, zyrtarisht. Spekulime dhe tashët theme kanë qarkulluar për disa figurat të cilat mund të synojnë role kryesore në kabinetin e ti. Mike Pompeo, muaj e kaluar, Trump deklaroj se po shqyrton të 4 ose 5 kandidat për sekretar të mbrojtjës gjatë një interviste të dhënë në mediat amerikane. Një nga këta kandidat është ishë sekretar i shtetit Mike Pompeo, i cili ka drejtuar më parë cian dhe ishte kështetar i lartë për qështit e jashtme në administratën e më parëshme të Trump. Pompeo kishte menduar të kandidon për president këtë vit, por më pas kam bështetur Donald Trumpin duke shpreur publikisht këtë në një tubim në Pennsylvania, ditën e hënë. Richard Grenell ish drejtori për koshëm i inteligencës komtare dhe ish ambasadori i shtetëve të bashkura në Gjermani, kam betur një kështari fuqishëm për politikën e jashtme në retin e Trump, dhe ka vazhduar të takohet me lider të huaj në mbështetjet të ti, a i mund të konsiderohet një kandidat i mund shumë për sekretar shteti. Mike Waltz, një tjetër emër që Trump përmëndi si të mund shumë për sekretar të mbrojtjes, është koloneli në pensioni forcave speciale të gardës komtare, a i është shfaj shpesh në televizione për të mbështetur Donald Trump dhe ka thënë së është i hapur për postin, por për momentin fokusohet në ndimën për fitore në Donald Trump. Robert Kennedy Jr. me ndonë se mund të ketë një rol në një administrat të mundshme të Trump. Trump e ka lëvduar atë dhe ka tënë se Kennedy do të kishte një rol të madhë në administrat me gjithse disa antartë të fushatës të Trump e kanë mëhuar këtë. Harward Lutnik, miliardjer, është përfolur si kandidati mund shumë për sekretar të thesarit, ta i ka që një mbështetë si fuqishëm i Donald Trump duke mbledur nëmbi 75 milion dolar për fushatën e ti. Po kështu Elon Musk, një emër surpriz, Trump ka përmëndur me lëvdime, miliardirin i cili ka ofruar në bështetje financiare për fushatën republikane, dhe pse Trump nuk e ka përmëndur për një rol zyrtar, a e Elon Musk si një partner të rëndësishëm për të ndimuar në krimin e reforma dhe për qeverin, është kjo një analizë e asaj qëfar është dekleruar dhe i tani, ndërko që ne uh, pak më parë, vretë gjorë më parë në fakt, kemi parë edhe me, uh, fjalimin e partë, Donald Trump, mesajin që A i ka përcjellën në West Palm Beach, a i ka theksuar se është i lumëtur për qëfar ka arritur, i shëqruar nga familja dhe mbështetës ti, Donald Trump, ka theksuar se a i pas një punet të jash zakonshëm për marin e këti mandati, një pun tjetër edhe më e madhe për të realizuar të gjitha premtimet që a i ka dhenë. A i ka vlerësuar në fjallën e ti dhe J.D. Vance, zëvëndës presidentin e shteteve të bashkuara të Amerikës, duke dhe kësuar se do të, do të kemi një rikthim të jashtë zakonshëm ekonomik. Donald Trump falindori të gjitha ta që e votuan për t'i dhe një mandat tjetër 4 vjeqarë në krytë të shtëpisë së bardhë, ndërko që foli për skuadrën që e ka shëqyruar gjatë muajve intensiv të fushatës. Trump në fjalimin e fitores falenderoj bashkërët e ti Melani Trump për të cilën ta se ka bërë një punë të jash zakonçme gjatë fushatës zgjedore. A i nuk la pa përmëndur dhe emigrantët të cilët i kanë bajtur në fokus gjatë gjithë gjatë gjithë fushatës elektorale, duke të kësuar së është i palë kundur në planin e ti kundër emigracionit. Ndërkoha i ka thënë se jeta e ti u shpëtua për një arsye, duke, duke ju referuar edhe atentatit të bërë ndajti, a i tha se uh, ishte një arsye, e ka thënë edhe më përpara, që Zotik ishte një plan për të, pranda e shpëtoj në atë atentat që për pak qaste mund t'ishte uh, fatal, vetëm për një lëvizje të kokës si analistët dhe ekspertët e kanë analizuar më vonë mund t'ishte fatale për uh, Donald Trump, ndërko që a ka theksuar se do tjetë një mandat i jashtë zakonëshëm, një mandat që do t'i shërbej uh, qytetarve të Amerikës për të bërë Amerikën të madhe sërisht. Make America Great Again është edhe slogani i Donald Trump me të cilin rikë në shtëpinë e barë si presidentin 27 i shtetëve të bëshkuarët e Amerikës.